Përshëndetje, unë jam Kleda Tani dhe sot do bëjmë leksionin e ecjes me mjete ndihmëse. Në të vërtetë di që mjete ndihmëse janë indikacione për pacient traumatologjik, për pacient postoperator, për fraktura, për sëmundje neurologjike. Në përgjithësi mjete ndihmëse gjithmonë indikohen nga mjeku. Dhe ju si fizioterapist duhet të ndihmoni pacientit të edukoni si ta vendosi mjete ndihmëse, çfarë lloj mjeti që të ketë te trupi, sipas gjatësisë së pacientit. Dhe si ta përdori atë, si të eci me ato. Për shembull, këtu kemi disa foto deambulatori dhe këtu pastaj shikojmë patericat që janë mjete ndihmëse, patericat aksilare, franceze dhe kanadeze, për shembull, quhet kjo bastuni dhe prap xhirelo quhen italisht në të vërtetë, po edhe në shqip e përdorim që janë mjete ndihmëse me rota të cilat ndihmojnë pacientin që të eci më lehtësisht thjesht për ndihmë. Mënyra se si duhet i vendosni patericat, këtu keni dhe fotografi, janë të gjitha patericat ose dhe mjetet ndihmëse, kanë një lloj rregullore ose rregulla fikse se si duhet vendosur sipas gjatësisë së trupit. Në përgjithësi, mbështetja e patericës aksilare duhet të jetë 3 cm poshtë aksilës së pacientit. Bryli duhet të jetë në 30 gradë fleksion, pothuajse, dhe mbështetja e dorës së patericës duhet të jetë pothuajse 3 cm ose 3 gishta, ndryshe mund të thuhet, në pjesën palmare të kyçit të dorës, si e keni dhe këtu te fotografia. Pasi e caktoni këtë gjatësi, e vendosni te pacienti dhe shikoni realisht nëse pacienti ecën mirë me atë ose jo dhe bëni modifikimet më pas. Shumë e rëndësishme te paterica aksilare është që pjesa aksilare mos të jetë në të njëjtën nivel me aksilën, sepse ajo që ndodh është që pacienti mbështetet tek aksila, dhe duke u mbështetur tek aksila mund të ndëmtohet pleksusi brachial, sepse pacienti nuk mbështetet te pjesa e duarve të tij. Dhe 30 gradë fleksioni nevojitet që mbështetja të jetë 100% te pjesa e duarve dhe fare pothuajse te pjesa aksilare. Paterica franceze konsiderohet paterica, o mund të quhet dhe kanadeze, nëse është totalisht e kapur te pjesa e parakraut. Mbajtja e parakraut duhet të jetë 3 cm nga olekranoni poshtë ose 3 gishta nga olekranoni. Mbajtja e dorës duhet të jetë pothuajse në 3 cm ose 3 gishta në pjesën palmare të kyçit të dorës në lartësi dhe prap fleksioni mbryllit duhet të jetë 30 gradë. I njëjti koncept është dhe patericën franceze. Pacienti duhet të mbështetet tek duart dhe te pjesa e krahut dhe parakraut. Do këshilloja si fizioterapiste që në përgjithësi patericat franceze të jenë të parat që të zgjidhni për pacientin tuaj, se sa patericat aksilare. Patericat aksilare janë shumë të mira nëse pacienti ka bërë një operacion të shtyllës kurrizore dhe duhet të qëndrojë drejt, ose nëse pacienti ka probleme shumë të mëdha me koordinimin dhe frikën e rëzimit, atëre mundet këshillojmë patericën aksilare, por në përgjithësi nëse pacienti është i ri, ose është aktiv, është më mirë paterica franceze për arsye të lehtësisë së përdorimit të tyre. Frika më e madhe e pacientëve me paterica franceze është që nuk do t'i mbajë. Por koncepti kryesor i patericave nuk është që paterica të mbajnë pacientit. Paterica thjesht ndihmojnë që ecja të bëhet më e thjeshtë dhe më pas thjesht i heqim në momentin e parë që mundemi. Më pas kemi bastunin. Bastuni është me i lehtë kuptohet në përdorim. Dy rregulla kryesore janë 30 gradë fleksion i bryllit dhe mbështetja e bastunit duhet të pothuajse jetë 1 cm ose në të njëjtin nivel me kyçin e dorës. Dhe vendoset bastuni dhe kaq dhe thjesht pastaj krijohet ecja. Tani, këto janë bazat. Për bastunin dhe për xhirelon ose deambulatorin është i njëjti koncept, fakti që nuk ka mbështetje tek pjesa aksilare ose te pjesa parakraut. Dhe nëse keni një xhirelo ose deambulator, atëherë mbështetja e atyre deambulatorëve duhet të jetë vetëm në nivelin e kyçit të dorës. Tani, mënyra e ecjes se si do ta edukoni pacientin. Kemi ecje me 4 kohë, ecje me 3 kohë dhe ecje me 2 kohë. Ecja me 4 kohë koncepton që mendojeni kështu. Nëse kemi dy paterica dhe një këmbë të sëmur, marrim këmbën e majtë të sëmur. Vendoset një patericë para, paterica e dytë para, pastaj këmba e sëmur dhe pastaj këmba e shëndosh. Marrim mend rregullin kryesor që këmba e sëmur gjithmonë është midis patericave dhe këmbës të shëndosh. Asnjëherë nuk lihet këmba e sëmur brapa ose para. Okej, kështu gjithmonë vendosim patericat, këmbën e sëmur, këmbën e shëndosh.
Ecja me katër kotha, një pateric, paterica e dytë, këmba e sëmurë, këmba e shëndosh, katër hapa. Ecja me tre kodë ishte në të njëjtë kohë vendosen të dy patericat para, këmba e sëmurë, këmba e shëndosh, tre hapa. Dhe ecja me dy kohë është në përgjithësi në rastin që pacienti ekstremitetin e sëmurë e ka në të ngritur lart, që do thotë vendos patericat, këmba e sëmurë është lart dhe vendoset me njerë ekstremiteti i shëndosh, kjo është në rastin që pacienti nuk i lejohet të mbështesë këmbën. Ose rasti tjetër, kur pacienti, dhe kjo ndodh në rasti që keni dëmtim të shtuës kurizore ose operacion të shtuës kurizore, vendos patericën e djathtë me këmbën e majtë dhe patericën e majtë dhe këmbën e djathtë. Është lëvizje e koordinuar në një farë mënyre. Pra, këto do të tregojmë praktikisht në videon e praktikës. Vetëm bani mend, e kam bërë me ju që ta bani mend, që bastuni, ose në rasti që përdore vetëm një patericë, vendoset gjithmonë në anën e këmbës së shëndosh, të shëndetshme. Për arsye që kur të hidhet pastuni, vendoset dhe këmba e sëmurë një kohësisht. Gabimi me imazh që shohim të pacientët, është që bastunin, ose patericën, një pateric, e vendosin të këmba e sëmurë. Dhe kur ecin, peshojnë më shumë të këmba e sëmurë se sa duhet. Që ju mbajni më regullin kryesor, bastuni dhe një pateric, kur përdoj vetëm një pateric, vendosin në anën e shëndetshme. Që kur të ecin, të vendosin të këmba e sëmurë dhe bastunin bashkë. Dhe mënyra, këtu e keni pak a shumë të shkruajtur, radhja hedhës e hapëve kur hipni ose gjisni shkallët dhe kur zbrisni shkallët. Gjatë gjitjes së shkallëve, vendoset gjithmonë në fillim mbështetjes pacientit, vendosni këmbën e shëndetshme, këmbën e sëmurë bashkë me patericat, kurse gjatë zbrisjes së shkallëve, vendosni njëherë patericat, këmba e sëmurë dhe pastaj këmba e shëndetshme, ose e shëndosh. Kështu që këto janë rregullat bazë për vendosjen e patericës dhe si duhet të edukoni pacientin tuaj që të eci me patericat të hipit të zbresi shkallët. Me këtë slajd e mbyllim leksionin për sot, që ju falenderoj shumë për vëmendjen.